Përshëndetje të nderuar miq të gazetës Lajm dhe Lajm TV. Jemi në emisionin e radhës në pika e takimit. Sot misafir në studio kemi nderin që të kemi zëvendësministrin e arsimit, Driton Sulejmanin, me të cilin do të bashkëbisedojmë për temat e aktualitetit politik. Zoti Sulejmani, mirë se erdhët. Mirë se vgjeta, faleminderit shumë për ftesën dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e lajmit. Faleminderit, kënaqësia është jona që kemi në studio. Do ta fillojmë me temën e krijimit të vlenit në një parti. Siç e dim, 9 maj u mbajtë kongresi i parë i kësaj partie të re të sapo formuar ta quajmë. Mirë po tani pas formimit të partisë, cilat janë ato hapat e radhës të cilat vetë partia duhet të ndërmerr, ku ka ngelur puna me statutin e partisë, është përpiluar statuti, pastaj u caktuan kryetarët dhe nënkryetarët, sekretari, mirë po a duhet të krijohen edhe organe tjera partijake? Pastaj si shkon puna me formimin e degëve nëpër qytete apo nëpër komuna të ndryshme? Po është e vërtet, me 9 maj ka qenë, mund të them lirisht, një ditë historike për skenën politike të shqiptarëve. Për herë të parë në pluralizmin politik në Republikën e Maqedonisë së Veriut organizohet një kongres i cili temën kryesore e ka bashkimin. Deri tash gjitha kongreset që janë bërë kanë ardhur si rezultat i përçarjes së ndonjë partie politike apo krijimit të ndonjë grupacioni të caktuar, pastaj të shndruar në parti politike, kurse për herë të parë ndodh të organizohet një kongres partijak i cili i bashkoi 5 struktura politike dhe e shndroi në një parti politike të fuqishme. Sa i përket temave të tjera të asaj të statutit, gjithashtu në kongresin i cili u mbajt më 9 maj, gjithashtu votua edhe statuti i Partisë Vlen. Mendoj që është një statut ndryshe nga gjithë statutet e tjera edhe për shkak të modelit të funksionimit të Partisë Vlen. Për herë të parë në skenën politike kemi një model me bashkëkryetar, të cilët do t'i kemë përgjegjësitë e veta dhe të cilët bashkërisht do ta menaxhojnë subjektin politik. Si organ kryesor me kompetencat më të mëdha vendimmarrëse do të jetë presidenca e Vlenit, në të cilin organ do të marrin pjesë bashkëkryetarët, sekretari gjeneral dhe 2 nënkryetarët e Partisë Vlen. Gjithashtu, sipas statutit, do të krijohen edhe organet e tjera. Në kongres u votua edhe kuvendi qendror i përbërë prej 103 anëtarëve. U miratua edhe kryesia qendrore, e cila është e përbërë prej deputetëve, ministrave, zëvendësministrave, kryetarëve të komunave dhe pastaj do t'i bashkangjiten kryesisë edhe sekretarët e sekretariateve. Vleni do të ketë 5 sekretariate: sekretariati organizativ, sekretariati për marrëdhënie me publikun, sekretariati për politika strategjike, sekretariati për politikat e jashtme. Gjithashtu do të kemi edhe departamente në kuadër të Vlenit, ku mendojmë të angazhojmë profesionistë, të cilët edhe do të përcjellin punën e qeverisë, do të japin sugjerime të qeverisjes, edhe do të jenë kompetent për në zgjedhjet e ardhshme të përpilojnë programin e Partisë Vlen, me të cilën do të garojmë në zgjedhjet e ardhshme kurdo që ato do të mbahen. Sa i përket organizimit partijak nëpër degë, ende nuk ka filluar si procedurë, jemi në diskutim me sipër që të gjejmë modelin më të mirë, të mundshëm, që ashtu sikurse e kemi rregulluar partinë në krye të partisë, me të njëjtën sinergji, me të njëjtën model të shkojmë edhe në strukturat e mëposhtme. Ajo që mund të themi është se mendojmë se strukturat e degëve vetëm se janë të gatshme për të ndërtuar edhe degët e Vlenit, ato vetëm se kanë patur një bashkëpunim në 2 cikle zgjedhore, dhe nga ajo që kemi arritë të shohim, kemi parë një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë, një sinkronizim jashtëzakonisht mirë, gjë e cila padyshim që ndikoi edhe në rezultatet edhe të zgjedhjeve parlamentare, të cilët ne i morëm 107.000 vota të shqiptarëve, po gjithashtu na mundsuan edhe një fitore bindëse në zgjedhjet lokale me 10 komuna, pas të cilave Vleni u shndrua në forcën e dytë politike në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kur u krijoa Vleni aso kohën vitin 2024, pastaj si opozit, pastaj hyrët edhe në pushtet, në opinionin publik vazhdimisht ka pasur disa kështu zëra dyshuese se këto 4 partia apo 5 sa ishin këto asnjëherë nuk do të arrijnë që të bëhen bashkë, për shkak se do të kenë mosmarrveshje kush do të bëhet kryetar, pastaj njëri doli nga Vleni,
Edhe vazhdimisht kanë qenë ato dyshimet se ju nuk do të arrini asnjëherë të bëni një parti, por duket se në fund të ja dolët. Mirë po, ju si parti, do me thonë të veçanta që keni qenë, është dashur të i sakrifikoni edhe organet tuaja partijake apo degët tuaj, siç e përmendëm. Mirë po në këtë aspekt sa ka qenë e vështirë për ju që ju të bindni ato aktivistët dhe votuesit tuaj se ju duhet ta shkrini partinë në një parti të vetme. Rrugtimi i koalicionit Vlen i ka pasur sfidat e veta, ka pasur edhe parti politike ose individ të caktuar të cilët kanë qenë fillim me neve, tash nuk janë më. Mirë po frima që është ndërtuar e Vlenit, mendoj se ka arritur të josh shumë individ edhe të partive që kanë dalur. Ne sot e kësaj dite kemi komunikim të mirë edhe me shumë antar të partisë së Zotit Taravari. Kemi arritur shumë prej strukturave të tyre ti mbajmë në Vlen, dhe sado që ka qenë prezente propaganda e opozitës e konkretisht e BDI se këto nuk do të arrijnë asnjëherë që të bashkohen, bile ka pas edhe shumë propagandë se së shpejti do të përçahen, do të dalin nga qeveria, jo 6 muajt e parë, jo e shifni pas 3 muajve, jo pas 6 muajve, dhe kjo propagandë asnjëherë nuk ka vdes. Ne kemi premtuar elektoratit, qysh kur e kemi krijuar koalicionin Vlen, se jemi duke krijuar një koalicion i cili fillimisht do t'i bashkojë shqiptarët, e pastaj që në fund të mund t'i përfaqësojë në mënyrë dinjitoze. Edhe atë që e kemi premtuar para elektoratit, ja doli në fund që e mbajtën fjalën. Dhe kjo është ajo pikërisht që na dallon nga opozita. Ne kur premtojmë diçka, bëjmë çmos që në fund ta mbajmë fjalën e dhënë para elektoratit, dhe mendoj se ja kemi dalur me sukses. Jo rastisht e thash se dita e kongresit të Vlenit është ditë historike për skenën politike të shqiptarëve, edhe opozita shpesh herë ka dalë me deklarata se skenës politike në Maqedoninë e Veriut nuk i duhen më shumë se 2 kampe politike, dhe ne mendojmë se është ashtu, dhe tash e kemi filluar iniciativën për ta bërë realitet, këtë që e ka thënë edhe vetë zotri Ahmeti, i cili pastaj ka bërë çmos që për të mos lejuar që kjo të ndodhë, po fatmirësisht nuk ja doli, dhe ajo që e kemi premtuar edhe në fund po e realizojmë. Tash për momentin, edhe në zgjedhjet e fundit, patëm 2 kampe politike, opozitë dhe pozitë, dhe kështu mendojmë që hapin që e ndërmarrëm për ta shndruar Vlenin në parti politike, mendojmë se duhet të reflektojë tash edhe të opozita, që edhe ata të ndërmarrin një hap të tillë me gjithë ato partitë e vogla, të cilët i kanë rreth vetës, të grumbullojnë, të bëhen një subjekt politik, edhe ta vazhdojmë garën politike si 2 kampe politike, të garojmë me programe, të garojmë me kualitet dhe ta përmirësojmë në mënyrë të vazhdueshme përfaqësimin e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kuptoj. Edhe besoj se tashmë është evidente se vetëm 2 parti janë që më tepër i konvenon shqiptarëve, ajo vërtetua edhe me rastin e zgjedhjeve parlamentare kur 2 bloqe shqiptare prodhuan plot 32 deputet. Ashtu është. Po tani do të ndrojmë pak temën, do të flasim për disa ligje të cilat disa janë në procedurë parlamentare, disa ende jo, dhe njëri prej tyre është edhe provimi për i jurisprudencës, që është ku siç e dim studentët vazhdimisht protestojnë për të një drejtë të tyre që është legjitime, që ta japin provimin në gjuhën e tyre, në gjuhën shqipe. Në ditët e fundit ne kemi parë nga krerët e Vlenit një lloj optimizmi se kjo punë veç më pothuajse është e kryer. Nga buron gjithë kjo optimizëm? Fillimisht duhet të deklaroj se i përkrajmë plotësisht tentativat e studentëve për të realizuar një të drejtë të tyre legjitime. Më thani kemi përkrah prej momentit parë. Studentët qysh prej se kanë grumbulluar peticion për të realizuar të drejtën e tyre, fillimisht kanë pasur takim me zëvendës kryeministrin e parë, zotri Bekim Sali, dhe qysh aty kanë marrë premtim nga ai, po edhe nga liderët e Vlenit, edhe zoti Mexhiti i ka takuar, edhe zoti Kasami i ka takuar, dhe e kanë marrë premtimin se këtë problematik ne do ta zgjidhim. Është një problematik që nuk daton prej ditës sodit, domethënë është një problematik që ne e kemi trashëguar, mirë po e kemi vullnetin për ta zgjidhur, për dallim nga opozita. Ligji i parë i provimit të jurisprudencës është miratuar para se të ekzistojë ky shtet në vitin 1968, në mos gabohem, dhe pas 58 viteve, për herë të parë do të ndodhë që studentët shqiptar të kenë mundësinë ta japin provimin në gjuhën shqipe. Mendoj që kjo është një arritje historike. Sado që opozita mundohet përmes propagandës të thot se në kohën e Vlenit ligji për
gjuhën po diskreditohet, gjuha shqipe vazhdimsi por në përkëmbet, realiteti është krejt i kundërt. Mund të jep edhe shembull konkret në lidhje me këtë. Ne kemi avancuar përdorimin e gjuhës shqipe. Për shembull, në Ministrinë për Politikë Sociale, licencat dhe provimet të cilët i kanë dhënë përkthjelëset kanë qenë përpara në gjuhën maqedonese. Në gjithë periudhën që ka qeverisë BDI-ja. Sot edhe provimin e ke në gjuhën shqipe, edhe licencën e merr në gjuhën shqipe. Përveç provimit jurisprudencës, kemi detektuar edhe mbi 50 provime dhe licenca profesionale, të cilat të gjitha janë në gjuhën maqedone. Disa prej tyre do duhet rregullohen me ligj, disa me rregullore, mirë fatkeqësisht opozita, edhe pse ka qeverisur 23 vite, nuk e ka parë të arsyeshme të rregullojë asnjërin prej tyre. Në momentin që është votuar, ligji për përdorimin e gjuhëve dhe është miratuar në vitin 2019 ka hyrë fuqi, menjëherë pas një viti, në procedurë parlamentare ka ardhur ligji për dhënien e provimit të jurisprudencës. Ligji i cili votohet me badenter. Me thonë BDI në atë kohë ka mund ta kurzoj futjen e gjuhës shqipe për studentët shqiptarë të mund të hapin provimin në gjuhën shqipe, duke e shfrytzuar edhe badenterin, gjë që nuk e kanë bërë. Kjo tregon se ato nuk kanë pasur interes që të zgjidhin çështje kruciale për shqiptarët. Edhe kryetari i Kuvendit ka qenë shqiptar. Kryetari i Kuvendit ka qenë shqiptar. Në kohën kur edhe kryeministri, siç e thonë to, ka qenë shqiptar, ka gjetur kohë që të përcjellë në procedurë parlamentare ligjin për mbrojtjen dhe përdorimin e gjuhës maqedonese, e nuk e ka bërë të njëjtën për provimin e jurisprudencës edhe për studentët shqiptar, kur e ka ditur shumë mirë problematikën se djali i tij e ka dhënë provimin e jurisprudencës në gjuhën maqedone. Kjo tregon se ato nuk kanë pas interes për të zgjidhur probleme dhe po na habit fakti që tash kur janë në opozitë po bëhen shumë të zëshëm për probleme të cilët nuk i kanë zgjidhur 23 vite gjatë qeverisjes së tyre. Mirë po, dakord, por ata e kanë marrë dënimin e merituar nga votuesit dhe nga shqiptarët, dhe ato probleme të cilët na i kanë lënë neve të trashëguara, ne tash po mundohemi t'ju gjejmë zgjidhje. Qeveria ka formuar komision ekspertësh, të cilët janë në fazën përfundimtare të gjegjes së zgjidhjes, dhe shumë shpejt mendojmë që do të vijmë deri te zgjidhja që në fund edhe studentët shqiptarë ta japin provimin në gjuhën shqipe. Një ligj tjetër i cili po debatohet ditëve të fundit është ligji për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Siç e dimë, më përpara ka funksionuar ai mekanizmi i balancuesit që ka siguruar punësimin e jo vetëm shqiptarëve, po edhe etnive të tjera maqedonase, ndërsa tani ajo shfuqizohet nga gjykata kushtetuese dhe në procedurë parlamentare vetëm tani e kemi një ligj të ri i cili duhet të sillet. Mirë po, a mendoni ju se ky ligj për përfaqësimin e drejtë adekuat do të jetë një zëvendësues i mirë i balancuesit? Edhe për temën e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, fatkeqësisht po mundohet që përmes propagandës të shkaktohen mjegullira te shqiptarët. Mirë po, unë mendoj që janë të kota si tentativa. Përfaqësimi adekuat dhe i drejtë është kategori kushtetuese që buron nga pika 4.2 marrëveshjes së Ohrit. E kur jemi te marrëveshja e Ohrit, BDI për 23 vite na e ka qarë kokën duke e përmendur marrëveshjen e Ohrit. Në mos gabohem edhe zëvendës kryeministri i pari më parshëm i BDI-s, pati thënë që çështjet shqiptare janë të përmbyllura dhe tash e kemi kohën të dalim në politikat e gjelbra. Dhe tash të njëjtit po i bëjnë gjithë këto ankesa se shqiptarët po na përkëmben, se çështjet nuk kanë të mbyllura e kështu me radhë. Domethënë të gjitha pothuajse të gjitha pikat e marrëveshjes së Ohrit janë lënë në gjysmë. Përfaqësimi i drejtë dhe adekuat nuk është shndruar në ligj, gjë të cilën po e bëjmë tash ne. Decentralizimi ka ngecur në fazën e tretë. Ende nuk e kemi realizuar decentralizimin fiskal që mendoj që është sendi kryesor i marrëveshjes së Ohrit. Çka nëse i ke realizuar dy faza, kur nuk e ke realizuar më kryesoren, përmes të cilës parat e taksa paguesve që do të mbledhen nuk ngelen në komunat për të zhvilluar pastaj ato komuna. Gjuhën shqipe nuk e kanë zgjidhur si duhet. Dhe tash dalin dhe kritikojnë se shqiptarët po na përkëmben e kështu me radhë, gjë që nuk është e vërtetë, është propagandë e pastër. Ne po e përmbyllim një çështje historike sa i përket marrëveshjes së Ohrit me ligjin për përfaqësim adekuat dhe të drejtë. Domethënë prej kategorisë së mekanizmit
që kanë qenë balancuesi, ne po ngrisim në kategori ligjore. Dhe thjesht çuditem gje pata mundësinë të ndëgjoj edhe profesorin universitar, i cili fatkeqësisht është pjesë e kësaj propagande, mundoheshte të na tregoj se si balancuesi më mirë e paska zgjidhur përfaqësime adekuate të drejtë. Nuk ka logjik që një mekanizëm nënligjor të jetë më i fuqishëm se ligji. Vetë fakti që po e ngrisim përfaqësimin adekuat dhe të drejtë në kategori ligjore, kjo në kupton se po i bëjmë një avancim shumë të madh, shumë të lartë kësaj çështje, shumë të rëndësishme për shqiptarët. Më thon pas sa viteve, ne po e shndrojmë përfaqësimin e drejtë dhe adekuat në kategori ligjore dhe këtë duhet ta dinë të gjithë shqiptarët. Çështja tjetër, me çështjen e ligjit për përfaqësim adekuat dhe të drejtë, nuk rregullohen vetëm punësimet, të cilët padyshim që do të jenë të rregulluara, por këtu bien edhe avancimet. Dhe ne e dim shumë mirë rastin e titullit të famshëm për shqiptarët Pomllat Sorabotnik, të cilët edhe pse kanë kaluar më shumë se 10 vite në administratë, kanë mbetur në të njëjtën kategori pa u avancuar fare. Me këtë ligj, kjo problematik merr fund. Do të thonë me ligjin që ne po e ofrojmë, e zgjidhim edhe çështjen e punësimit, po edhe çështjen e avancimit. Ligji konkret ka marrë dritën jeshile të Komisionit të Venedikut, i cili komision është i përbërë prej juristëve të 61 shteteve. Do të thonë ato e kanë miratuar këtë ligj dhe kanë thënë që është ligj i cili e garanton përfaqësimin adekuat dhe të drejtë në bazë të kushtetutës në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe nuk mundet tash disa të opozitës të dalin më eksperta, edhe pse nuk janë të fushës së jurisprudencës, të fushës së juridikut, të dalin më eksperta se ekspertët e Komisionit Venedikut, në të cilën ka përfaqësues të gjithë vendeve të Bashkimit Evropian. Është e çuditshme si e marrin të drejtën të thonë se ky ligj nuk e garanton përfaqësimin. Puna e tretë, është e çuditshme nga ana e opozitës kur ndërgjojnë fjali se ata do ta bllokojnë ligjin. Cili do prej tyre që e merr guximin ta bllokojë ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, është duke goditur drejt për drejt marrëveshjen e Ohrit. Sepse me këtë ligj ne e përmbyllim një kapitull siç është marrëveshja e Ohrit, siç është përfaqësimi i drejtë dhe adekuat. Në 2018, në atë kohë, edhe pse ne ishim opozit, ne përkrahëm ligjin për përdorimin e gjuhëve. Sado që menduam se ky ligj nuk do ta zgjidhte problemin e përdorimit të gjuhës tërësisht. Sado që tham që nuk është ligj që e zyrtarizon gjuhën shqipe, plotësisht, ne prapë përkrahëm, sepse e dinim se është një ligj i cili do ta avancojë përdorimin e gjuhës shqipe. Dhe tash është e çuditshme kur opozita me gjithat fushatën e tyre, është koncentruar që ta bllokojë ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Unë mendoj që do të jetë një gabim i rëndë i opozitës, në rast se mendojnë se do ta bllokojnë ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, dhe do të jetë një goditje e rëndë për shqiptarët. Kështu që ju sugjeroj që le ta mendojnë mirë vendimin të cilin do ta marrin kur do të vi ligji në votim në parlament. Nuk jemi kundër që të debatojnë, që të japin mendime, mirë po ta bllokojnë ligjin. Unë mendoj se do të jetë një vendim kundër shqiptarëve, edhe etnive të tjera, po konkretisht kundër shqiptarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Një diçka tjetër që e kemi vërejtur që ka qenë si kritik, ka qenë masat ndëshkuese. Është e vërtetë se ligji nuk parasheh gjoba në këtë rast. Mirë po nuk kupton kjo se nuk ka sanksione. Për shembull kur një antar aplikon një konkurs të caktuar pune, në rast se deklaron rrejshëm etnitetin e tij, atij do t'i pamundsohet që të aplikojë në vende të tjera të punës për 3 muaj të ardhshëm. Është një farë sanksionimi kjo, edhe çka është më e rëndësishmja, cili do udhëhesi i institucionit, i cili nuk e respekton ligjin, se kemi të bëjmë me ligj, do të ketë përgjegjësi politike. E nuk ka dënim më të madh për një funksionar kur do ta sjellësh para aktit që ai të jap dërheqje prej pozitës së tij. Nëse do të vendosnim gjoba monetare me para, ka raste kur për shembull dikush do të dëshironte të shiteshte patriot dhe të paguajë një dënim 500 euro pse nuk e ka respektuar përfaqësimin e drejtë. Mirë po kur i kërkon përgjegjësi politike, ai është dënim edhe më i madh se shuma financiare për 500 euro, po supozojmë që do të mund ta paguante ai. Kështu që mendojmë se me përgjegjësinë politike ne me një farë mënyre do të sigurojmë edhe implementimin e ligjit. E ajo kryesore që është,
Ligji do të ketë edhe mekanizëm institucional. Do të formohet një trup koordinues, i cili do të udhëhiqet nga zëvendës kryeministri i parë, edhe në mënyrë të vazhdueshme do ta përcjell punën e institucioneve se si ato po e realizojnë përfaqësimin e drejtë adekuat, ashtu sikurse e ka paraparë edhe ligji. Më thonë, ajo që është shumë e rëndësishme të cekët, se koalicioni Vlen, pas 23 viteve, po e përmbyll temën e përfaqësimit adekuat dhe të drejtë prej mekanizmit të balancuesit në mekanizëm ligjor. Balancuesin edhe vetë opozita ka sugjeruar se është një mekanizëm i cili nuk po sjell përfitime, është një mekanizëm i cili nuk po realizon përfaqësimin ashtu si duhet dhe është një mekanizëm që po keq përdoret, që pjesërisht edhe ne pajtohemi me to. Për këtë arsye, po e largojmë balancuesin, edhe përfaqësimin adekuat dhe të drejtë po e vendosim në kategori ligjore. Kur jemi të gjovat, kur ka qenë edhe mjeti i balancuesit, nuk kemi dëgjuar ndonjë rast se ndonjë udhëheqës i ndonjë institucioni është dënuar. Edhe nuk e di edhe a ka pasur gjobat parashikuara në ligjin për në punës administrativ, por edhe nëse ka pasur gjithë ato keqpërdorime që janë bërë, asnjë askush nuk është dënuar. Nuk ka pasur gjoba, është keqpërdor balancuesi, për shembull, është qenuar që vendi punës është për shqiptar, ka raste ku në atë vend pune për shqiptar kanë aplikuar Maqedon dhe etni tjera, edhe kanë hyrë në punë dhe askush asgjë nuk ka thënë. Po edhe të kundërtën, për Maqedon ku ka pas, kanë hyrë shqiptar dhe askush asgjë nuk ka thënë. Kur jemi te gjobët, për shembull ligji për përdorimin e gjuhëve, janë të parapara gjoba. Po sipas informatave që kemi, deri tash vetëm një rast ka marrë epilog. A ne dim se sa ka pas keqpërdorime edhe në të kaluarën, sa institucione nuk e kanë respektuar ligjin për përdorimin e gjuhëve, kurse kemi epilog vetëm për një rast ku ka marrë personi i caktuar dënim pse nuk e ka respektuar ligjin për përdorimin e gjuhëve. Kjo tregon se edhe pse ke gjoba të përcaktuara, kjo nuk nënkupton edhe përdorim efikas edhe zbatim efikas të një ligje të caktuar. Dhe për atë ne kemi menduar se përgjegjësia politike është një mekanizëm i cili mendojmë se do ta ngrisë nivelin e realizimit edhe zbatimit të ligjet për përfaqësim adekuat dhe të drejtë. Diçka paradoksale sipas meje është te mjeti i balancuesit ku janë paraparë, domethënë kotat për etnitë, nëse shqiptar duhet të jenë 29%. Edhe nëse një konkurs shpallet për 2 persona, edhe atëherë numri ndin nuk e se e ndan në 29%, i vjen se të ditë duhet të jenë maqedonas. Kjo matematikisht mendoj se kështu qëndron. Edhe një diçka që po dua ta shtoj shumë e rëndësishme, mendoj që është këtë rast, ligji për përfaqësim adekuat dhe të drejtë e garanton edhe përfaqësimin adekuat, po dhe atë kualitativ. Edhe pse kjo po kritikohet shumë nga opozita. Mirë po, duhet ta dim se ne si shqiptar këtu, po dhe në përgjithësi si shtet, po përballemi me një dukuri shumë negative asaj të emigrimit. Vazhdimisht po thojmë se të rinj po na ikin, po na ik truri jashtë. Mendoj se me ligjin për përfaqësim të adekuat dhe të drejtë do të garantohet edhe profesionalizmi i administratës. Këtu do të kemi raste ku dikush i cili i plotson kushtet, ka mesatare të lartë, është student i dalluar, ka treguar suksese gjatë karrierës së tij akademike, ati do të rriten dukshëm shansa që të punësohet, fare pa qenë antar i një partie politike, se gjithë akuzat që të cilët i kanë të rrit, është se ato nuk po kanë mundësi të punësohen për shkak të partizimit të administratës. Ne me këtë ligj po e luftojmë edhe partizimin, po japim mundësi pikërisht të rive, të cilët janë dëshpëruar dhe kanë humbur shpresën se këtu mund të punësohen, përmes profesionalizmit të tyre, mund të hyjnë në punë në administratë. Ky ligj do t'ja u garantoj këtë punë, se tash do të merret parasysh jo vetëm etnia, po do të merret parasysh edhe përgatitja profesionale, të cilën do ta ketë kandidati potencial për ta zënë një vend të caktuar pune, qoftë në administratën shtetërore, qoftë në institucione të tjera të cilët janë të shtetit. Tani do ta ndrej pak temën, do dalim te politika apo te çështjet partijake më tepër. Kryeministri Mickovski ka disa muaj që po paralajmëron se gjatë qershorit do të kemi rikonstruim të qeverisë. Paraprakisht u mbajt edhe kongresi i Vlenit dhe ashtu krijon një botkuptim se rikonstruimi duhet bëhet pas i Vlenit të bëhet një parti. Mirë po gjatë rikonstruimit që do të bëhet, cilat janë planet e Vlenit? A keni ju ndonjë strategji, për shembull, a do të ketë ndryshim të resoreve, a planifikoni të merrni ndonjë ministri më tepër, apo tani kemi edhe 2 ministra të Vlenit të cilët duket se do të shkarkohen, do të zëvendësohen ato me emra të ri, apo cili është në fakt plani juaj për rikonstruimin e qeverisë?
Me thënë të drejtën, procesi ose dialogu për rikonstruimin e qeverisë ende nuk ka filluar. Vlen si parti politike është e gatshme të nështrohet këtij dialogu. E para sepse mendojmë se kemi kuadro për të gjitha ministritë. Kemi kuadro të gatshme për qeverisur mirë dhe për këtë arsye mendojmë se do t'i hyjmë këtij dialogu shumë të përgatitur. Ne jemi të interesuar që çkado që ndodh në fazën e negociatave për rikonstruim të qeverisë, ne t'i garantojmë qytetarëve shërbime cilësore edhe përfaqësim dinjitos. Për atë jemi të gatshëm, kemi qenë edhe si koalicion, po tash si parti politike e kemi rritur edhe më shumë dozën e gatishmërisë në këtë aspekt. E përmendet edhe vetë një periudhë fillimisht kjo rikonstruimi paralajmërua pas vitit të ri, pati edhe VMRO DPMN kongresin e tyre, patëm edhe ne kongresin ton dhe tash është paralajmëruar që ka fillimi i muajit qershor të fillojnë bisedimet me partnerët e koalicionit dhe ne jemi të gatshëm në këtë drejtim. Do të bisedojmë, ende nuk ka asgjë konkrete, nuk kanë filluar ende bisedimet, po do të jemi të gatshëm që të shohim ku mund ta përmirësojmë performancën tonë, ata dhe do ta bëjmë. Nuk ka ndonjë vendim konkret për ndonjë ndryshim të emrit, përveç atyre që i përmende, të cilët edhe publikisht kanë deklaruar se nuk janë më pjesë e Vlenit, zotri Limani, po për zotri Fetajin nuk e di. Mirë po është paralajmëruar se në këto dy pozita do të vinë emra të tjerë, edhe brenda partisë Vlen do t'i diskutojmë gjitha mundësitë dhe qëllimi jonë përfundimtar është që të ofrojmë kuadrat më të mira të mundshme që do t'i përfaqësojnë edhe shqiptarë, po edhe gjithë qytetarët në mënyrën më të mirë të mundshme. Tani, rikonstruimi i qeverisë duket se demantoi atë temën e zgjedhjeve të parakohshme. Dhe në procedurë po ashtu janë formuar disa grupe pune për ndryshimet që duhet bëhen në kodin zgjedhor, dhe përshtypja është se nuk mund të kemi zgjedhje të parakohshme përpara se të bëhen ato ndryshimet në kodin zgjedhor. Në takimin e liderëve i cili u mbajt para disa muajsh, aty u dakorduan, liderët të dakorduan se janë të gatshëm që sistemi zgjedhor të shndrohet në një njësi zgjedhore, ndërsa po ashtu u la e hapur edhe mundësia e listave të hapura. Cili është qëndrimi i Vlenit në lidhje me numrin e njësive zgjedhore, edhe me këtë çështjen e listave të hapura, dhe mendoni se këto do të jenë pjesë e ndryshimeve në kodin zgjedhor apo ndoshta janë lënë për më tutje? E para se i përket zgjedhjeve të parakohshme, mendoj që realisht jo që nuk jemi të gatshëm, ne jemi të gatshëm çdo moment të përballemi në zgjedhje me opozitën, mirë po mendojmë që nuk janë të nevojshme. Kemi edhe shumë punë të cilët i kemi premtuar deri te elektorati shqiptar se do t'i realizojmë dhe po punojmë në mënyrë të vazhdueshme për t'i realizuar ato. Zgjedhjet e parakohshme parimisht nuk janë të mira sepse për një periudhë të caktuar kohore e bllokojnë pak a shumë funksionimin e shtetit. Deri në 6 muaj mund zgjase prej se të fillojnë derisa të shpallen rezultatet finale dhe pikërisht për këtë arsye mendojmë se duhet koncentrohemi në realizimin e asaj që e kemi premtuar para elektoratit. Sapo ndodhen zgjedhjet lokale dhe i treguam opozitës se sa është forca jone dhe sa është forca e tyre. 10-2 doli në komuna. Kështu që mendojmë se çfarë do zgjedhje që të ndodhin do të ishin në favorin tonë, në varësisht prej rezultatit të zgjedhjeve lokale, po edhe për shkak kësaj ne mendojmë se duhet ta çojmë mandatin deri në fund. Sa i përket kodit zgjedhor, ne kemi deklaruar vazhdimisht se i përkrahim listat e hapura, për arsye se mendojmë se do të nxisin demokratizimin e partive politike fillimisht, po dhe do t'ju mundsojnë qytetarëve që ato t'i përzgjedhin deputetët të cilët mendojnë se do duhet t'i përfaqësojnë në parlamentin e shtetit. Mendojmë se është një veprim shumë i mirë dhe kurdo që paraqitet mundësia, ne do t'jemi për listat e hapura. Sa i përket modelit zgjedhor, po dhe listat e hapura konkretisht, kodi zgjedhor duhet miratohet me një konsensus më të gjerë politik. Dhe ne sa i përket ndarjes territoriale të njësive zgjedhore, nuk është se do jemi të fokusuar në një model të caktuar. Secili model i ka anët pozitive edhe anët negative. Në diskutim janë modeli me 1 njësi zgjedhore, modeli me 3 njësi, aktuali me 6, kemi edhe propozim me 8 njësi zgjedhore. Nëse i merr i analizon, secilat prej tyre i kanë edhe dobësitë
edhe përparësitë e tyre. Kështu që ne nuk do të insistojmë me një model të caktuar për të dhënë hapësirë debatit politik, që në fund të zgjidhet modeli më i mirë, që do t'i përfaqësonte edhe shqiptarët më mirë, sepse është interesi jonë primar, po edhe qytetarët në përgjithësi, që ta ngrisim përfaqësimin në kuvend, që ta ngrisim kualitetin në kuvend, edhe të demokratizojmë edhe partitë tona. Do me thonë, ai qëndrimi jonë është që jemi për lista të hapura, edhe jemi të gatshëm për debat për të gjitha modelet e zgjedhore, që të gjejmë një konsenzus për modelin më të mirë të mundshëm. Aty me siguri duhet shihet edhe aspekte statistikore dhe matematikore se çka ju konvenon më tepër shqiptarëve. Për shkak se nëse jemi një njësi zgjedhore, ndoshta ekziston rreziku që shqiptarët të humbin numër deputetëve sepse dalja në rajonin shqiptar është më e ulët. Pastaj ka disa zëra, ta them kështu, që dyshues për këtë një njësi zgjedhore për shkak se në pjesët lindore ku nuk ka shqiptar, parti shqiptare nuk do të kenë vëzhguesit e tyre. Vëzhguese komisionere, po. Edhe pastaj aty ekziston edhe frika se çka mund të ndodhë në ato kutitë e votimit ku shqiptarët nuk kanë vëzhgues dhe me siguri se duhet bëhen kështu më tepër të dhëna statistikore që shqiptarët mos humbin ndonjë numër të deputetëve me një njësi, edhe pse kështu në shikim të parë një njësi zgjedhore duket si më demokratike. Partitë politike, një njësi zgjedhore e përmendet shumë mirë është rrezik për shkak daljes së ulët. Ne si parti politike do duhet ta ngrisim besueshmërinë te qytetarët, sepse ka një arsye se ato dalin pak. Dhe ne duhet punojmë në drejtimin që ta ngrisim besueshmërinë edhe t'i motivojmë ata që të dalin më shumë në votime. Një hap i parë që mendoj është duke realizuar është shndrrimi i skenës politike të shqiptarët në dy kampe. Kjo mendoj që është hap i parë. Le të zgjedhin cili është më e mirë, Vleni apo BDI. Dhe kjo mendoj që është një hap i cili pak a shumë do ta motivojë trupin votues që të mobilizohet. Po gjithashtu është shumë e rëndësishme edhe performanca jonë, që po e bëjmë qofshim ne si Vlen në qeveri, po qoftë edhe opozita, se qytetarët e vlerësojnë edhe performancën e opozitës, e vlerësojnë edhe performancën e pushtetit. Dhe në fund, në bazë të këtyre performancave, ata motivohen ose demotivohen për dalë edhe për të votuar. Kështu që shumë është me rëndësi kjo pjesa që të punojmë në motivimin e trupit votues që ato dalin në numër sa më të madh. Për momentin si është situata, mendoj se edhe nëse shkohet në modelin me një njësi zgjedhore, do duhet gjendet ndonjë modalitet i cili nuk do ta dëmtonte ndonjë bashkësi etnike, që ajo të përfaqësohet në kuvend realisht ashtu edhe sikur është me numër të banorëve. Do thonë, edhe një njësi zgjedhore ka modalitete se si mund zgjidhet që të mos dëmtohet një etni e caktuar. Po dhe kjo që është modeli i tanishëm me 6 njësi zgjedhore, sado që i ka disa mangësi, mendoj që mund ta mbajmë modelin e njëjtë, por t'i rregullojmë mangësitë. Shembull, diçka që e shoh si mangësi te modeli ekzistues është për shembull ndarja e çajirit në 2 zona. Mendoj që duhet të jetë një zonë çajiri. Dhe në këtë aspekt do duhet të hapet një debat gjithëpërfshirës, në të cilin secili subjekt politik e jep mendimin e vet, edhe në fund të gjendet një konsenzus se vetëm ashtu mund kalojë edhe kodi zgjedhor. Një temë tjetër e cila vazhdimisht bisedohet këtu nëpër mediume, por bisedohet tani kohëve të fundit edhe te mediumet maqedonase, është përzierja e Kosovës dhe Shqipërisë. Mos ta quaj përzierje se tingëllon pak si keq, ndikimi ta them më tepër i Kosovës dhe Shqipërisë në politikbërjen dhe në vendimarrjen e partive politike shqiptare këtu te ne. Dihet ajo botërisht se BDI-ja i ka punët më mirë me Edi Ramën, bile duket se edhe ai dirigjon në disa aspekte, por nga ana tjetër shihet edhe një afërsi e madhe e Vlenit me kryeministin e Kosovës Albin Kurti, edhe ajo, do me thonë, shihet haptas edhe botërisht. Po si mendoni ju, a janë këto pozitive, këto ndikimet që vijnë nga jashtë, apo ne si shqiptarë Maqedonisë duhet të bëjmë kështu politika që janë kështu autoktone, autentike t'i quaj, dhe në këtë aspekt parashtrohet pastaj pyetja, a kemi ne kapacitetet tona intelektuale që t'i bëjmë vetë politikat tona, pa mos në përzier dikush nga jashtë? Padyshim që kemi. Padyshim që kemi. Çështja se ka bashkëpunim politik me subjekte të caktuara, nuk kupton se ato subjekte udhëheqin politikën tonë. Është evidente se ne kemi një bashkëpunim më të theksuar me lëvizjen vetvendosje të zotit Albin Kurti. Një prej njerëzve më të afërt të tij në Maqedoninë e Veriut është edhe pjesë e presidencës së Vlenit, zotri Bekim Qoku.
Kështu që nuk duhet të themi është diçka evidente. Domethënë kemi këtë bashkëpunim. Kjo nuk kupton që zotri Kurti tenton që të përzihet në politikën e brendshme të Maqedonisë. Ne në atë kohë kur e kemi ndërtuar këtë bashkëpunim, kemi parë si mundësi të mirë që ndryshimi që ndodhi atë kohë në Kosovë ta sjellën edhe tek ne në Maqedoni, sepse 23 vite skena politike e Maqedonisë u pat shndruar në një monizëm politik. Te skena politike maqedonese ndroheshin subjektet, herë VMRO, herë DSDM, kurse këtu për 23 vite ishte vetëm një subjekt, me përjashtim të 2 viteve kur pati qeverisur Partia Demokratike Shqiptare. Dhe kjo gjendje e monizmit pak a shumë na motivoi që ta marrim frymën e ndryshimit që ndodhi në Kosovë dhe ta sjellim edhe këtu. Dhe realisht ashtu edhe ndodhi. Do thonë ne kemi bashkëpunimin shumë të mirë me Republikën e Kosovës edhe me qeverinë Kurti. Në këtë drejtim edhe në aspekt të projekteve, bashkëpunimi është duke shkuar shumë mirë. E kemi bërë në këtë aspekt one stop shopping, me cilin e kemi lehtësuar qarkullimin e qytetarëve. Shumë shpejt do të fillojnë punimet e ndërtimit të autostradës Shkup-Blac. Gjithashtu si projekt strategjik, në programin tonë kemi vendosur edhe rrugën Tetov-Prizren, në të cilin sipas informatave që kam, ndoshta resori konkret Ministria e Transportit e din më saktë, po punohet në projektin e caktuar. Pjesa e Kosovës vetëm se kanë filluar punimet, po shpresojmë se edhe ne do të fillojmë shumë shpejt. Po edhe bashkëpunimi jonë me Republikën e Shqipërisë është i natyrshëm, sepse ne jemi një komb, ne jemi shqiptar. Duhet të gjithë ta kuptojnë se realiteti politik në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka ndryshuar. Tash përfaqësues legjitim të shqiptarëve në Maqedoni është Partia Vlen. Dhe sado që mund të ketë lidhje të afërta partijake, një parti me një tjetër, pra bashkëpunimi duhet vazhdojë në mënyrë institucionale. Dhe me Republikën e Shqipërisë kemi bashkëpunim shumë të mirë. Të gjithë e dini se janë intensifikuar punimet në ndërtimin e korridorit 8, sipas informatave që kam mbi 45 kilometra autostradë janë shtruar deri tash që në të kaluarën ka qenë zero. Kjo është mbi 10 vite s'ka pasur asgjë. Mbi 10 vite s'ka pasur asgjë. Tash ne kemi intensifikuar. Ata e ka se sa e rëndësishëm është korridori 8 për ne. Jemi duke dëshmuar me punë konkrete, jo me fjali boshe. Shumë shpejt do të vendoset edhe sistemi one stop shop në Qaftan dhe në Blat, në vendkalimin e Dibrës. Po punojmë vazhdimisht në projekte kulturore, në projekte arsimore, kemi bashkëpunim shumë të mirë edhe me Kosovën, edhe me Shqipërinë. Po kjo punë e bashkëpunimit ne mendojmë se do të zgjerohet edhe me shtete tjera, sepse po aspirojmë që të përshpejtojmë proceset e antarësimit në Bashkimin Evropian. Dhe kjo në kupton raporte të mira me të gjithë fqinjet. Po ajo që na intereson shumë neve është bashkëpunimi jashtëzakonshëm edhe shumë i mirë edhe me Kosovën, edhe me Shqipërinë, të cilën padyshim që po e kultivojmë dhe po punojmë në mënyrë të vazhdueshme për ta bërë atë. Tani, për në fund do t'i kthehemi pak temave që janë drejt për drejt të dikasterit tuaj, sepse ju jeni edhe zëvendës ministri i arsimit. Në procedurë, duket nuk e di janë përgatitur tani propozim ligjet finale, janë ligjet për arsimin fillor edhe për arsimin e lartë, duket se. Dhe tani te ligji për arsimin e lartë ka disa akuza nga universitetet, kinse me këtë ligj po dëmtohet autonomia universitare. A mund të na flitni pak në këtë aspekt, edhe në ligjin e arsimit fillor, a ka ndonjë risi, domethënë cilat do të jenë risit e reja në ligjin për arsimin fillor? Procedura e sjelljes pakos reformuese ligjore të arsimit të lartë është vetëm se ka fundi, kisha thënë, ka një vit e gjysmë që punohet për të ardhur deri këtu ku jemi sot. Ligji gjendet në komisionet qeveritare, është për momentin në komisionin e sekretarëve shtetëror të cilët e udhëheqin. Ka disa mendime të cilët i ka dhënë komisioni ligjvënës, disa përmirësime të cilët duhet i bëjmë jo në aspekt përmbajtësor, po më shumë në aspekt teknik edhe të termeve juridike. Mendoj që javën e ardhshme e kalon komisionin e sekretarëve shtetëror, edhe pas 2 javë shpresojmë që ligji do të jetë në seancë qeveritare. Pas asaj, për cilët pastaj për në seancë parlamentare. Ajo që jemi munduar të bëjmë me propozim ligjet për arsimin e lartë është që më në fund të propozojmë një ligj i cili do ta ngrisë cilësinë e arsimit të lartë, sepse është evidente se
në krahasim me vendet e rajonit kemi ngecur në këtë aspekt. Pa më parasysh akuzave që kanë bërë, fillimisht me shumë të drejtë, edhe profesorët universitarë, edhe universitetet në përgjithësi, shumica e mendimeve të tyre janë marrë parasysh dhe janë inkorporuar në ligj. Për shembull, kemi pas akuzën për H-faktorin, tash e kemi bërë si kriter dytësor. Përpara ka qenë me propozim si kriter primar, tash nuk është. Kemi pas akuza për përjashtim pune nga profesorët, ka garancë se ligji nuk e bën atë punë. Kemi pas akuza për mos organizimin e ciklit të tretë nga universitetet shqiptare, e kemi zgjidhur. Tash doktoraturën do të mund të organizojnë 5 universitetet më të mira të ranguara, që me shumë gjasa 2 prej tyre do të jenë universitete shqiptare. Domethënë gjitha dilemat, të cilat i kanë pasur universitetet, jemi munduar që t'i marrim sugjerimet e tyre edhe t'i inkorporojmë në ligj. Jo rastisht në një organizim që bëri kryeministri, ku ishte prezente edhe ministresha e arsimit edhe unë, edhe rektorët e gjithë universiteteve publike, ata i dhanë përkraje publike ligjit. Pasi ata dhanë asnjë përkraje, ne mendojmë se e para e kanë pranuar ligjin si të tillë dhe e dyta kanë shprehur gatishmëri për të realizuar reforma dhe për ta ngritur cilësinë e arsimit. Mendoj që pakoja ligjore për reforma në arsimin e lartë është diçka shumë e mirë që i ndodh sistemet arsimore tek ne, edhe është pjesë e strategjisë arsimore e cila u votua në vitin 2025, në të cilën një prej pikave ishte pikërisht reformat në arsimin e lartë. Do të thonë, jemi duke zbatuar edhe strategjinë, jemi duke zbatuar reformat në arsimin e lartë, me të cilat presim që ta ngrisim cilësinë. Sepse fundja taksapaguesit, për të cilave financohen në universitetet publike, e presin një gjë të tillë. Të gjithë që i dërgojnë fëmijët e tyre në studime, presin që universitetet t'i ofrojë studime me cilësi të lartë. Ligji padyshim që do ta mundsojë këtë. Te arsimi fillor që e përmendët, po ashtu janë duke u bërë disa ndryshime në aspekt të luftës kundër dhunës nëpër shkolla. Patëm disa raste konkrete, për shembull rastin në Asambek, ku një fëmijë u shpërthye dhe fatmirësisht e tejkaloi rrezikun, mirë ishte në gjendje kritike. Patëm një rast në Gjorçe Petrov, ku disa vajza maltretonin një vajzë tjetër. Do thonë, filluan të shpeshtohen këto raste. Dhe ne si ministri kur e vëretëm një gjë të tillë, për dallim prej më herët, po reagojmë me masa konkrete. Cila është masa konkrete? Të gjithë fëmijët që shfaqin dhunë në shkollë, prindërit e tyre do të dënohen me gjob prej 250 eurove. Pse po e bëjmë këtë? Sepse mendojmë se nuk po mjaftojnë masat ligjore, të cilët e kemi ndërmarrë për ta luftuar dhunën në shkolla. Ministria e Arsimit e ka obliguar shkollat, fillimisht, që të përpilojnë një udhëzues, se si duhet të sillen në rast kur ndodhin raste të dhunshme, ka obliguar me ligj që në programet e tyre vjetore të inkuadrojnë aktivitete që kanë të bëjnë me sensibilizimin e dhunës, me tolerancën, me luftën kundër dukurive negative që ndodhin nëpër shkolla. Mirë po, derisa prindërit nuk kyçen në sistemin për t'i përmirësuar dhe edukuar më mirë fëmijët e tyre, këtu nuk po i fus me një thes të gjithë prindërit, por prindërit e fëmijëve që janë më problematik, që i bëjnë këto probleme, atëherë duhet patjetër të intervenojmë me ligj që me gjoba të caktuara ta përmirësojmë këtë gjendje e cila për momentin është duke ndodhur. Ne mendojmë se me këso masa definitivisht do të ulet numri i rasteve të dhunshme, do të inkurajohen fëmijë të tjerë, sepse kemi raste kur fëmia nuk e paraqet bullizmin, sepse frigohet. Nuk është i lirë ta paraqesë, dhe shumë raste ndodhin dhe nuk i heton askush. Tash me këtë masë ligjore, mendojmë se edhe do t'i inkurajojmë edhe fëmijët të cilët janë pjesë e dhunës, dhunohen, mirë po tash shumë më lirë do t'a paraqesin rastin, sepse ai i cili dhunon do të dënohet prindi i tij dhe nuk do të guxojmë ata përsërisë të njëjtin veprim. Kështu që mendoj që është një hap i duhur për ta luftuar dukurinë, siç është dukuria e dhunës nëpër shkolla, po dhe dukuri tjera negative. Dhe ne jemi të gatshëm që pastaj me kujdes të veçantë ta mbikëqyrim edhe implementimin e këtyre masave të cilët po i marrim si Ministri i Arsimit. Zoti Sulemani, ju falenderoj për kohën që ndat për të qenë pjesë e misionit tonë dhe ju falenderoj për këtë bisedë kaq të sinqertë dhe të hapur. Ju falenderoj edhe juve për mundësinë që të shprehim idetë tona dhe të gatshëm siç do. Faleminderit shumë. Faleminderit.